Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjaltë dhe hithra konsumojni qdo dit dhe do shpëtoni nga ky problem. Hithra është një barisht e gërë që ka shoqëruar tryezat shqiptare për shumë breza me radhë. Kjo bimë që i reziston të tëftotit, është një nga dhuratat më të mira që nëna natyri ka dhuruar njërzimit. Ajo është e pasur me vitamina, minerale dhe antioksidant. Faltyre e hidra përmirëson qarkullimin e gjakut, lufton infekcionet, forcon imunitetin, mbron që lizat nga radikalit e lira dhe përmirëson, shëndetin e lëkurës dhe flokëve. Këtu do të gjeni se si të përgatisni një shërup shërues me bimën e hitrës dhe mjalt për shëndetin e mirë të të gjithë organizmi dhe sidomos do mos kunder dhimbje së kyqeve dhe kollës nga efto ura. Si të përgatisni shërupin e shëndetit të mirë me hitra. Këto i kërëndësishëm për shëndetin përgatitet me hitra dhe mjalt. Mjalti njët për aftësit e ti Shërrueste në ullin e nivellit të kolesterolit, tensionit të gjakut për mirësimin e shëndetit të zemrës, lëkurës, stomakut dhe ullin e sheqerit në gjak. Falë pasurisë madhe të hekurit të hitrade dhe vlerave të mjaltit kjo kur është e jashtë të zakonshme për njërësit të cilët preken nga anemia, reumatizma dhe artriti. Kjo kur ndihmon kunder kohëllës, azmës dhe problemeve të ndryshme me lëkurën. Për bërsi që do t'ju duhen janë 20 dheri në 50 gjethe hithra shtë freskëta, 200 dheri në 250 g jaltë. Përgatitja, gatitja, pastrojni dhe lajni hithrat me ujt të ftot disa herë dheri sa të largoni pa pastërtit. Shtypeni hithrat ose prijeni ato në grimca të vogla dhe vendosteni në një kavanoz. Lëngu i hitrës dhe magjia shekullore për shëndetin e njëriut. Hitra është e njërës të i urtja djonika në latinisht dhe ka një trashgimi të pasur bimore. Hitra ka qënë e përdorur si një diuretik që në konë me stetare në Europë. Një filgjan qaj hitra Uj, hithre, përmban vitamina A, B, K, riboflavin, nicalin, folate, karbohidrate, yndyr dhe proteina. A i është gjithashtu i pastur me minerale si kalcium, hekur, kalium, fosfor, mangan, zinc, bakër dhe magnez. Ju mund të përgatis një lëngu në hithrës duke valuar disa gjethe hithre në ujë mund të shtoni një lukë mjaltë për të ambëlsuar. Ja disa nga vetit të shqyëse dhe medicinalet të hithrës. Parëndalon formimin e gurëve në veshka dhe problemet e traktit urinar. Lëngu i hithrës është një duretik naturor i cili lejon, rjedhin e duer të lëngjeve nga veshka dhe fshikza, duke parëndaluar kështu formimin e gurëve në veshka a i mundet të trajtoj infekcionet të traktit urinar. Lehtëson, dhimbe të gjymtyrve dhe muskujve. Hitra ka qënë përdorur që në kohët e lashta për trajtimin e artritit. A i ka veti ti anti-inflamatore dhe redukton, dhimbe të muskujve gjithashtu. Kuron e gzemën dhe së mundjet e tjera të lëkurës, për shkak të vetive antibakteriale që ka, Lëngu i hithrës ndihmon në eliminimin e toksinave nga trupi dhe gjithashtu kuron së mundjet dhe irritimet e lëkurës. Parandalon dhe shëron allergjit. Mundet të lehtësoj allergjit të cilat ndodhin për shkak të ndryshimeve sezonale si kruarje, rinititin dhe të shtimën, është të një mirë për femrat. Lëngu i hitrës është i pasër me hekur dhe ndihmon në luftimin e anemis. Gjithashtu, grash të abzona, duhet të përdorin lëngu në hitrës për të parendaluar gjak derdhe dhe për të bërë fetusin më të fort dhe ajo stimulon prodhimin e qumshti të gjiri gjithashtu. Femrat të cilët vuajnë nga dhimbjet e ciklit duhet të përdorin lëngë hitre për të lehtësuar këto dhimbje është i mirë për tretjen. Pini lënk hitre në mënyrë që të parendaloni dispepsin, të vjellat, kolitin, parazitët dhe së mundit e traktit tretës. Ul nivelin e kolesterolit në gjak, hitra gjithashtu është e pasur me beta-sitosterol, ky përbërës ndihmon gjithashtu në thithjen e kolesterolit të keqë, dhe siguron një zemër të shëndechme. Ruan gjithashtu strukturën e duhur të qelizdave. Hidra është e pasur me flavonoid si kërcentin, i cili është antioksidant i shkëllqyër. Lëngu i hidrës ndihmonë në mbrojtjën a dënës. Parandalon diabetin dhe presionin e lartë të gjakut. Lëngu i hitrës do të ullë nivellet e sheqeri dhe glicemis në gjak. A i ka veti diuretike të cilat ndihmoj në mbatje në presionit të gjakut në nivellet e dura. Redukton gjakderdin e brëndshme. Pakson gjakderdin nga hunda, mitra apo dhe në zorë. Lëngu i hitrës ka veti të shkëlqyra medicinale. Perfekt për higjeno orale. Përdore një lëngu në hitrës në formë gargare, në mënyrë që të pastroni gojen nga bakteret e dëmshme të cilat qojnë në prishen e dëmbove dhe erë të keqet të gojës. Kujdes, persona që kanë probleme me stomakun, gratështat zëna dhe fëmijët, duhet që të konsultohen me mjekun për para se të përdorin lëngu në hithrës si të një bimë medicinale, jo të gjithë trupat të reagohen në një mënyrë të njëjtë. Gjithashtu, dhimbje të kyqeve vinë për shkak të sëmundjeve dhe problemeve të ndryshme shëndetësore duke i lënë pacientët në vuajtje. Këto dhimbje trajtohen me disa kura mjekësore dhe një prej më të mirave, është ajo e hithrës. Kjo bimë më shumë efikasë në zbutjen e dhimbjeve. Ajo lufton inflamacioni në organizëm, pakson në ndjen dhe largon në dhimbjen. Një nga mënyrat më të mira për të përfituar nga këto vlera është qaj i hithrës të fresk këto të thatë. Qaj i hithrës gjithashtu përmban shumë mineralet të shëndechme përfshirë këtu, kalciumin, magnezin dhe hekurin. Kjo e bën këtë qaj të jash shumë për njërësit të cilët vuajnë, ga anemia por edhe për parandalimin, e së mundjeve e cile gërruen kockat me kalimin e moshës. Qaj i hitrës së freskët Për këtë qaj, ju nevojiten gjithashtu një filgjan qaj hitra të freskëta dhe dy filgjan qaj me uj. Mba një doreza gjatë pastrimit të hitrave dhe lajni me uj të bolshëm. Më pas, idheni në tengjere dhe lëreni të marri një valjë uleni zdjarin dhe lëreni të zdin për pak ko. Me një herë më pas, kulojni lëngun dhe pieni, shtoni mjalt nëse dëshironi. Qaj me gjetet të thata hitre, merni një luk qaj me gjetet të thata dhe hithini në një qajnik me rreth 2 gota uj. Zdjeni për 10 minuta, pas taj kulojni lëngun, shtoni mjalt për ta mbërsuar. Dhe pa kanelet cila ndihmonë, Kundër inflamacionit, qaj duhet piri ngrot, mund të pini një ose dy gota në dit sa kota ndjeni veten më mirë. Qaj hitrës është i forë dhe ka një efekt me një hershëm në organizëm për shkak të flavonoidëve, karotenoidëve, vitaminave dhe mineraleve. Hitra është veçanërrisht e pasur me kalcium dhe magnez, madje më shumë se barishte dhe zarzavatet e tjera flavonoidët dhe karotenoidët të cilë gjendën të këqaj hitrës së bashku me sasin e lartë të vitaminës C, japin kësaj pje efikasitet të plot në lidhe me fuqizimin e sistemit imunitar. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e pa të video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!